Faudrait moi mettre si j'ai un peu. Sono italiano vero. Come dica me, signore? Nuk në thanë, së në thanë sepse unë dhe gruaja ime nuk ishim dakord. Kërë gjithë së në thanë. Po në kështë të mërë para që ne do ikim sepse ata ishin të mbytur në borqë. Në kërë ka ishin aji borqës a që ishte pa mundur të lajeshin. Bravo! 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 Brav